Shkrimtari Ismail Kadare, që ndroi jetë në moshën 88 vjeçare, është i pashmangshëm në kulturën tonë kombëtare, thot kryetari i klubit të shkrimtarëve të Shkodrës Zia Vukaj në një intervistë për TV1 Channel në ambiente të Grand Hotel Europa. Ismail Kadare është i pashmangshëm në gjithë kulturën shqiptare dhe sidomos në domenin e tij të përjetshëm në fushën e letërsisë. Për mendimin tim, Kadareja është autori më i madh i të gjithë letrave shqipe, pra deri në ditët e sotme. Natyrisht që Kadareja nuk ka ardhur nga hiçi, ai ka ardhur nga një traditë më parshme shkrimore, letrare, kulturore, patriotike e tjerë, por që nga kjo traditë kanë ardhur edhe shumë të tjerë, por askush nuk ka mundur që të ndjek startin e Kadares dhe të ketë një produktivitet letrar sa Kadareja. Vukaj thekson se nuk është tragjike vdekja, qoftë edhe e Ismail Kadares. As një tragjizëm nuk përban. Kadareja ka shkru që ka pas në potencialin e vetë, ka shkru dhe e ka materializu shpirtin e ti kryus në shumë e shumë vepra. Kadareja është një bibliotekë e tërë, është biblioteka më e madhe e shqiptarëve, e shqiplexuesve, e shqipfolësve dhe e shqipdashësve. Ti jetosh 88 vjeç dhe pastaj ta qesh humbje vdekjen e ti absolutisht. E tragjikja nuk ekziston në këtë rast, as si koncept, as si realitet, as si fizik, as si metafizik. Por njeriu i dhimbës, Kadareja dhe çdo njeri që ndron jetë është e natyrshme që ne të na dhimbset, vdekjen e çdo kujt ne e përjetojmë me dhimbje, por që ai e ka, pa të themi në një farë kuptimi, ai e ka shfrytzuar jetën e tij në çdo sekuencë, në çdo sekond, duke prodhu atë nektarin e tij letrar, poetik, kulturor që nuk mund ta zëvendësojë askush më në kulturën tonë. Kadareja ka shkruar vepra të nivelit të letërsisë botërore. Kadareja nuk i ka gjitha kryevepra, por Kadareja ka një mori veprash që futen në zonën e kryeveprave. Mund të futen aty generali ushtrisë vdekun që është një vepër e përbotshme, e përjetshme, është e tej kohshme, është e tej hapsirave dhe kohës, një vepër e vlefshme për gjithë banorët e globit dhe për gjithë eksperiencat e luftarake dhe pacifiste të globit, ku jetojnë njerëzit sot. Është kështjela, është kronik në gur, është dosja hë, është kusha soli dorontinin, është prilli i thyër, janë e tjerë e tjerë, por Kadareja ka, se disa thonë qëfar shërbimit i ka bo, nuk ka shërbim më të madh se ti të tregosh botës në përmjet artit të letërsisë, superioritetin e genit të një race që quhet raca shqiptare, vazhdimi i ilirëve. Gjua Shqipe në veprat e Ismail Kadares i ngjan një koncerti. Kadareja ka shumë e shumë neologjizma, ka shumë fjalë formime, e ka hieshu, e ka vënë gjuhën Shqipe një koncert. Koncert është gjua Shqipe në penin e Kadares. Dhe ai për mua është, po them edhe i herë, caku më i nalt në fushën e letërsisë që ka lindur në tokën shqiptare. Ismail Kadare është shkrimtari shqiptar më i njohur në botë, ambasadori i gjuhës dhe letërsisë shqipe, vepra të cilit nuk një afate kohore.